por edhe reflektim, sepse qëllimi nuk është thjesht që të marrësh një diplom, por të ndërtosh një profesion dhe të bësh nesër punën që e do vërtet. Sot do të flasim për rëndësinë e orientimit të duhur dhe për këshillat që çdo maturant duhet të ketë parasysh në këtë fazë lëndëve dhe më pas e shkollës nuk duhet që të bëhet me nxitim apo nga presioni, por me kujdes. Ndaj duhet informim, por edhe reflektim, sepse qëllimi nuk është thjesht që të marrësh një diplom, por të ndërtosh një profesion dhe të bësh nesër punën që e do vërtet. Sot do të flasim për rëndësinë e orientimit të duhur dhe për këshillat që çdo maturant duhet të ketë parasysh në këtë fazë vendimtare. Pikërisht për këtë çështje kam kënaqësinë të kem në studio pedagogun Piro Prifti. Faleminderit profesor që je me mua. Kam kënaqësinë të kem në studio pedagogun tjetër, Edison Balla. Faleminderit Edison që je me mua. Me mua në studio është eksperti i punësimit, kam kënaqësinë të kem Arbër Xhihanin. Arbër, faleminderit që je me mua. Do ta nis pak me profesorin për ta ditur, domethënë, dhe opinionin e profesorit se sa rëndësishme është profesor që të bëhet zgjedhja e lëndëve me zgjedhje, pra të vendoset me maturim. Gjimnazistët ose ai me fjalë grupi i nxënësve ose studentëve se janë vit 4 ata tani që do japin provimet përfundimtare kanë një përvojë të mirë për të marrë jo vetëm nota të mira, por ato reflektohen edhe nga lëndët e viteve të kaluara që kanë marrë. Kështu që ajo përmbajtja ose përgatitja e tyre nuk është vetëm e atij viti të fundit që kanë, por është një përgatitje që duhet ta kenë pasur dhe nga e kaluara dhe nga eksperiencat që kanë kaluar. Shpresojmë që ashtu si dhe ke vitet e tjera, lëndët me zgjedhje të jenë sipas me fjalë shkollave të mesme të përgjithshme. Sepse lëndë me zgjedhje mund të kenë edhe shkollat e mesme profesionale. Pra ka një dualizëm këtu midis të dy tipeve të shkollave që do dalin për atë. Zakonisht shkollat profesionale të mesme marrin universitetet ose shkollat e larta që kanë fakultete profesionale, kurse shkollat e mesme të përgjithshme priret të marrin fakultete që kanë me fjalë fakultete që kanë ose me fjalë lëndë ose specialitete që janë më të përgjithshme dhe janë më teorike në raport me ato të tjerat. Kështu që gjithmonë përzgjedhja do të jetë edhe nga eksperjenca e viteve të kaluara, por edhe nga kërkesat ose nga ankesat që janë bërë gjatë tyre viteve. Arbër, si? Në fakt, si që shpesh herë kemi diskutuar, momenti kyç që është ajo e zgjedhjes apo përcaktimit të ardhmës së studentëve apo maturantëve, mendoj se nuk duhet lënë vetëm në atë momentin kritik të plotësimit të formularëve apo zgjedhjes një degë universitare apo një shkolle profesionale. Do duhet të jetë një rrugtim shumë i gjatë i nisur sa më herët në mënyrë që të kuptohet sa më mirë aftësia e secilit nga studentët dhe të projektojnë veten e tyre në një zgjedhje sa më të përshtatshme në varësi të aftësive që ato kanë apo edhe të mundit që ato kanë investuar në vite, qoftë në shkollat fillore apo në shkollat të mesme. Sepse shpesh herë zgjedhja e universitetit i lihet rastësisë apo i lihet edhe momentit në varësi të rezultateve që ato marrin në provimet apo në përmbledhjen e diplomës së shkollës së mesme, pa pasur një plan apo pa pasur një ide të saktë se çfarë ato kanë dëshirë të studiojnë apo ku ato kanë prirje të vazhdojnë studimet universitare apo profesionale dhe më pas në marrjen e një diplome se çfarë do të munden të bëjnë nesër në tregun e punës. Kjo është vendimtare për të mos arritur sërish në pikën ku shpesh herë ato çfarë ofrohen në tregun e punës nuk përputhen me nevojat apo kërkesat reale. Është një problem, duhet të thënë, që nuk është vetëm në tregun e punës në Shqipëri, është një problem global edhe në Europë, sipas studimeve të vitit 2023, mbi 44% e tregut apo fuqisë punëtore nuk përputhet aftësitë e tyre me nevojat reale që kishte tregu i punës. Pra, shpesh herë ne orientohemi në varësi të momentit se çfarë ne mendojmë se jemi të gatshëm të bëjmë pa pasur një plan të mirëfill për të ardhmen dhe për të parë se ku tregu i punës evolvon dhe për të plotësuar pikërisht ato nevoja apo vakanca. Dua të ndalem pak te kjo. Çfarë duhet bërë
Pra që Së pari të shkojnë edhe zgjedhjet drejt kërkesave që Së pari kanë duhet nevojë. një kërkim apo një verifikim shumë i mirë i nevojave reale që ka tregu i punës. Kjo duhet bërë normalisht jo vetëm nga nxënësit apo nga studentët, por edhe nga stafi akademik në mënyrë që në varësi të përditshmërisë që ato shpenzojnë me studentët të dinë dhe të orientojnë drejt dhe sakt studentët, pasi normalisht është një moshë, le të themi, kritike dhe shpeshherë jo shumë e prirur për të bërë zgjedhje të duhura në atë moshën e adoleshencës. Do pyesin prindët. Do pyesin edhe prindët. Patjetër, por prindi apo edhe vetë nxënësi shpeshherë nuk kalojnë ato kohën e duhur për të kuptuar aftësitë reale, ndërsa mësuesi kalon përditshmërinë me nxënësit dhe mundet me patjetër që ta orientojë. Ato aftësitë e nxënësit që vendosen në ato diplomën apo në dëftesën e notave të mos jenë thjesht aftësi të mira komunikative e tjerë, por të jenë aftësi reale që ka nxënësi në mënyrë që dhe prindërit më pas të shikojnë nëse nxënësi ka prirje për të vazhduar një shkollë profesionale apo është me të vërtetë i zoti për të vazhduar një rrugtim akademik në universitet. Duke parë ecuritë e tregut të punës, shihet që zanatet aktualisht kanë një kërkesë shumë të lartë dhe normalisht edhe pritshmëritë janë që nxënësit të orientohen drejt shkollave profesionale. Në 2 vitet e fundit ka pasur një orientim të saktë dhe duket që frytet e thirrjeve të vazhdueshme në vitet e mëhershme po reflektohen aktualisht me aplikimet, pasi ka pasur mbi 16.000 aplikime për shkolla profesionale, përkundrejt mbi 20.000 që janë ato në universitete, dhe duket që diferenca po vjen dhe po reduktohet, pra nuk është më një zgjedhje e dytë shkolla profesionale, por është një plan i mirëfillt për të zhvilluar të ardhmen e studentëve. Se kot nuk thonë, zënati nuk lë pa bukë. Ashtu është.